Multimedia dhe televizion digital është një nga programet e studimit më të suksesshëm dhe më të kërkuar në UAMD. Ajo është hapur si rezultat i projektit Tempus Ricum, i financuar nga Bashkimi Evropian dhe është në vitin e 7 të tij. Multimedia dhe televizion digital është një degë studimi unike në Shqipëri, është krijuar në vitin 2012 si një projekt i Bashkimit Evropian. Është një degë studimi e veçantë në Shqipëri sepse është krijuar për të mbushur pikërisht ato bështlliqet e televizionit nga pjesa teknike. Për këtë arsye, Multimedia dhe Televizioni Digital është pjesë e Fakultetit të Teknologjisë së Informacionit në UAMD, sepse përfshin pjesën informatike dhe inxhinierike të televizionit. Është një gërshetim midis telekomunikacionit, informatikës, procesimit imazhit dhe të grafikës. Gjatë implementimit të programit Bachelor në Multimedia dhe Televizion Digital në këto vite, nevojat e tregut të punës në këtë fushë janë rritur, dhe për pasojë të zhvillimit dhe modernizimit të teknologjive multimediale, u bë nevojshëm rishikimi dhe ristrukturimi i kurrikulës së programit të studimit MTVD. Për këtë arsye, edhe në kuadër të projektit Erasmus, zhvillimi dhe implementimi i kurrikulave në multimedia dhe televizion digital, ku AMD është koordinatori kryesor, u ndërmor një hap inovativ, siç është zhvillimi një programi të ri master profesional, i cili do t'i ofrojë mundësinë studentëve për të vazhduar studimet e ciklit të dytë në këtë drejtim. Wendy Cherma, përgjithësi laborator të multimedias pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës, tregon që në vitin 2012 këtij programi studimi ju shtua edhe masteri profesional. Në vitin 2018 këtij cikli studimi ju shtua, ju pa nevojshme që të shtohej edhe masteri profesional, një master i cili u krijua si një projekt i Bashkimit Evropian. Dim TV është një projekt i cili UAMD, universiteti ynë, ishte lider dhe solli një zhvillim dhe një përmirësim të kurrikulës aktuale të multimedias dhe televizionit digital. Gjithashtu duke shtuar dhe masterin profesional i cili është në tri drejtime, animim 3D, procesim imazhi, edhe produksion dhe postproduksion. Në Universitetin Aleksandër Mojsiu ka dy laborator të multimedias. Ky program studimi ka si qëllim edukimin e studentëve lidhur me produksionet multimediale, duke ofruar kompetenca për të punuar në detyrat e produksionit dhe televizioneve digjitale që janë të nevojshme për të përmbushur nevojat e sektorit publik dhe privat në zhvillimin dinamik të teknologjive në fushën e multimedias. Ne mirëpresim të gjithë ata, të cilët janë të interesuar të punojnë në fushën e televizionit, jo vetëm nga pjesa artistike, por edhe nga pjesa teknike, të vinë të zgjedhin multimedia në bachelor, por edhe në master. Ky program ofron specialitetet të teknologjive multimediale, duke kombinuar një urit bashkohore me studime teorike dhe praktike. Qëllimi i programit është të ofrojë specialist në fushat e teknologjive multimediale dhe televizionit digital. Ai është rregulluar në bazë të standardeve europiane për edukimin e profesionistëve në fushën e lartë përmendur. UAMD mirëpret të gjithë të rinj që kanë dëshirë të eksplorojnë këtë fushë, duke u shndruar në profesionist dhe duke pasur mundësi të zgjedhin se ku dëshirojnë të punësojnë.